kjo fusha e dhembjes e Prishtinës, kjo në fakt, pamarësisht këtyre ndërtimeve është monument në vete kur gjysma e Prishtinës janë deportuar nga këto nuk e kanë ditur fatin e tyre, apo ndahen burrat me gra, apo ndahen fëmijët nga prindrit, do të thotë është vetë fati jonë jetësor. Për këtë arsye ky monument duhet vetëm të zyrtarizohet, ajo cilën edhe tani më e kemi propozuar. Vjen keq si s'ka ndodhur, po s'ka çare pa ndodhur. Ky do të jetë muzeu i dhëmbjes e Kosovës, muzeu i dhëmbjes Prishtinës, pjesa e saj dhe pjesa kryesore tek tjegullori atje ku do ta ndërtojmë. Për faktin se ne duhet mos jemi popull hakmarrës, por dokumentojmë dhëmbjen cilën e kemi kaluar. Shumë po politizohet çdo gjë në Kosovë, por dhimbja jonë nga shteti serb si shqiptar është veç një. Nuk ka parti, nuk ka politika, duhet kryet kjo pjesa e cila është obligative. Sot 18 maj është dita ndërkombëtare e muzeve, kjo është arsye pse jemi këtu për të treguar edhe diçka, se s'kena me hjek dorë. Asë ndërmend nuk e kemë ndërmend të hjekum dorë nga ideja, edhe për të pagjeturit, mënyrë të veçantë e kanë shënuar këtë përvjetor familjarët e të pagjeturve, për veç sa dhe për ta, nuk kemi jek dorë, nuk ka asgjë më e rëndë e takova tani një fëmijë, një prindi të zhdukur si e pret ende fëmijën e vet, mendon se prindin e vet, fakt mendon se çdo ditë do t'i kthej, do t'i troget në dorë familjarit vet. Kjo dhimbja jon e Kosovës, kemi obligime me jetës përpara, do t'i jetës përpara, pa marësish edhe këtyre budalakive cilat po banë sot.